bazë 6 milion kërë kanë arrestu, prokuroria. E ata me s'me pas bëje se me konë me kësë kriminali, a këpëdën që shpëthojnë këta pretendimi këti një, a këpëdën në këti jepin në të po. E krejtë të bo me punë, në dërshme. Në këpëdën burgën e këtë pasërin për. Dhe që ma gjonë një, s'ka rrit me gjithë një kadri. Ata, ju tha që duhet me qenë 3 persona, a mund të ketë edhe në një person tjetër gjatë shkarkimit të rollit. Përgjigja është zakonisht nëse shkarkohet gjatë orarit punës, mund të jenë faturimi aty ose persona tjetër të stafit tonë që punojnë në ato ambjente. E tash, kur ki fjallin që punojnë në ato ambjente, a ki fjallin që punojnë që ato ambjente që pushin tash qëtë vida? Po. Për shamë, kush o kjo zoja që më dhe? Kjo është Dafina. Përgjigja është po. Po, Dafina. Ndërsa zoja që po shihet në këtë video. Video numër sa ishte në avokat? 31. Okej. Video numër 31. Ora 9:59. 9:59. E data 17:05:2021. Është edhe një herë? Dafina Khodiqi. Është Dafina Khodiqi, cili është roli i saj këtu. Kjo është si arkatore, si fakturiste. E njëjta është punëtore tek ne dhe është si arkatore, si fakturiste. A kështu? Po. Nëse diçka s'të kuptojmë, na tregon që Po. të përcjellim diçka që s'e Po. Sa persona punojnë në këtë ambjent aty ku është, ku jemi të e po tash në gjithë. Parafërsisht, në po më ditë saktë sa e mësa njerëz, nëse kanë mundë të pas ma shumë apak, po në atë ko para 5 vite e sajnë, parafërsisht. Po për mi 7 do të me qenet. 8 për ishte, 7-8 që për di. A shumë më gjithë? Po. Nizet, a pishet tash të paleta që po shihin të rendituna që kanë e mirë? A pishet mirë? Po. A ka ndë një vend tjetër kur renditën të paleta, arsyeja pse të rrëjtë të pyetje, Veç shkaqe, për të paleta, po? është se për një palet, Okej. Në arsyetime se, për njërën palet. prokuroria në atë akuzë thotë se është e ndame i paletave tjera. Dhe është e bo me gati që me u distribu tash, 2 pyetje për jo është një. Apo rendin në një palet që është e ndame veç, dhe a ka vend tjetër ku vendosin këto paleta. A ka ndë një palet, Që është e ndame veç, Që është e që ndame është pretendon prokuroria se që që është e nuk kemi ndame, parë të akuzës të qashtu. nga këto palet. Andrejko, dhe që e fata për me shkru. A kuptohet pyetje? Po. Jo, nuk ka. Veni është që shkarkoj mje, këtë kam ja. Po krejt përgjësi që shkarkohet për mi, Është kjo ku shkarkohet, jo vetëm ky kamion, po për mi 400 kontenjera që shkarkohet, por të veç gjithë kontenjera po të flasë. gjithë malli shkarkohet në të vend, Veç që hapsire, tjetër s'ka. nuk kemi ndonjë hapësirë. Jo. Izet, në pikën 5 të këtë akuzës, e ki pandevori Fehmi Bytyshi. Në reshtin e 10 të këtë akuzës, të dispozitivi 5 të këtë. Thuhet se Fehmi Bytyshi në vazhdimësi, si pas planit paraprak, e ka mbajtur të informuar të pandehurin Izet Sheqiri. Kjo është për datën 15 dhe 16. Për datën 15
në 16. Prokuroria e përndon. Izet, a ke pas kontakt me Femir Bykyqin me datë 15 dhe 16? A mu ju për të? Po. Jo. Të gjithë 6 jo. Jo, si shansë. Për pas, në falë, Ka po? për pas të honën, që nga thirë për një astak ju ka prih, ka pos me këthy kontenierin, Ma ka doni se të kena në shumë. Po. se kjo vlenë për të honë. Po. Data 17. Përveç të honët që më ka thirë për një astak, Me në ruë, Data 17. data 17. pra po i referohen datës 17. Një astak e prikolisë që ka shpërthyje, në fjallë të femisë. Ku, që pas të mirë, ju ka dhishë një astak i në policës. Po. Që ato kemë bisedu për ta, kja për ju. E çka është astak i prikolisës? A më të Aty kam biseduar me të dhe jo diçka tjetër. Dhe vazhdo po atë të gjithë. Jastaki është që më në peshen si, me thonë, si amortizer. Që më në peshen. Në du që jastë për në tjetë, edhe se nas Po. zim të amionë. Frymori që më në peshen e nuk o, që me thonë, se tash për më dojnë të i me. Po. Ajo mundet edhe më vërtetuat që ka. Se këta kanë sekostru më unën, mundet më këshyrë, mundet kejtë të sani që dijen. Këtë mund edhe ta Po. përtam, për faktin se e një ka sekostru. E sa shtë loftë. Faktura që kemi blej astë të që kam blej, ka është pjesë e prova që kemi qësu nuk banë me për nesë, që të më zjetë në kësë dhe një. Për nëse më ka thirë, Po, kuptoj nëse të ka thirë, për qatë punë, po nëse kom thirë, Po, dhe ka thirë e din. Izet, ose hajde, video në tjetë. Po të trajë. Një video të të të. Si pas prokurorisë, gjithmonë, është më të ngotarë, ka dhe shkruje data 0905, apo? po, I me se ne ora 2. si pas prokurorisë, akuzohet që ke folë me kadrin, këtë fëmijën, nuk i kjesë në telefonat, së është me nëci, së është asë në kohë. Mundet më vërtetuar. Ashtë këtë me Kadri Ibrahimin që e kanë ndokën të njerin, Presne me kadrinë. së është pjëtë, s'ka një as vicej. Po që është më nëci akuzohet se ti ki shtunën dhe dilën në kompaninë tonë. Dhe që tash më nga doni për proces. Që këtë më? Në kompania, no? Po, dilën e shtunë dhe dilë dhe thuhet se ke shku për qëllime me paset si po veprot me kontenjerin, mos të prejkë dikush atë në to. Nësë po ka ndonjë problem rreth tij. Për më tepër i zet, dyshohet se ti ke shku vetëm para të arsye, se nuk e pas arsye tjetër në shku shtunë dhe dilën. Nga që të prova që nuk e ka ditë kërkush që ekzistojnë. Po dhe që nga mbrojtja kemi ditë që ekzistojnë, e që nga u kanë sjellën neve, me shumë vështërsi, që nga u kanë sjellë, e kemi pa i zet edhe qëtë video në qizim, i cili është i datës 9/5/2021, që i bjen një javë, rrapsh një javë, ma herët, është ditë e dile, apo në tregon ku është që ky vend edhe ku është në qëta persona. Ta është që kemi bëha, etc. Këtë është dalin gjithë edhe pas. Këtë kanalin që qëtë. Kush është që bëllë me këtë kanal? Kjo është kirë jam është. Veç në orën 12 në mdhej,
personit që vije me vetur jamon. Okej. Dy persona që janë aty në bërë kushim. Kush vjen me këtë kjerin tjetër? Kjo është Avni Dëmvulli. Ndërsa me veturën tjetër, përse. Ato dy zohet kush janë vajzat? Këtë e ngruja e Zdrisa dhe Qika. Historisa, po? Po. Kjo Ka është tjerë? Ti s'po zëmë, historisa, dhe? Qikas. edhe Qika e Zdris. Kjo është gruaja jeme, Qika Gjorgj. Familje. Familje. Ndërsa pjesa tjetër është familja ime, respektivisht kush ka dhe ne? Gruaja, Dhe vajzat e tua, ha? vajza dhe djali. Edhe djali madh. A mund është mi dërgu gjykatës? Ose mund është me konfirmu për gjykatën që jo veç të djelën e datës 16, po edhe djelëve tjera keni dojnë kompani, edhe ato keni dojnë me familjen e ju, bashku. Me fëmijët, me bashortet, me familjen komplet. A mojmë gjykat? Po. Tëri vitit 2012, tash përëfërsisht, mujë me thonë 20 herë, 30 herë, nëse si pun atë. S'ka të shtu një djeli une që si pun lipja, të filmë. S'ka djeli, edhe që një dhe, s'ka djeli shumë. Po. Plus edhe në kohën e funit, 3 vjetët, 2018, 19-20, je morë be mjeshtër ku marru frigoriferin atë, edhe në konë nësat Amerikë. Kështu që nuk është veç një herë. Kjo mundet me dokumentua. Që ka që sot i pak për këtë ngjizimeve? A mu me liru IT? Apo keni edhe diçka? Edhe një tjetër të ishën, kur në në e arstimit. Të pakën për të përfundore me këtë pjesë të... Që vishë dhe njerë, që ta lirojnë, po në ta tjerë kam një ngjizimës. Po, të dhe vishë, të dhe vishë. Video numër? 32. Dhe për 14 është. Datë 17.05.2021. Tash, Izet, nëse mund është mi numëru, sa persona në shtrim tokë? Ka zërë, Të lidhën nga policia, të arrestu. në unë për dollë, na. Sa dhe që të shepi, numëroj. Po këta bujnë me kondonë shëfirat. Pa vërsesh, numëroj sa. Si pas me janë, dhe në bleta. 3, 4, 6, 6, 7, 8, në unë për më duket. Në unë për më duket. Ajo këta gjithë punëtorë të kompanisë tonë. Po, krejt. Kështë po së gëtë. I kom sa të. Nuk ka më pyetje me një ngjizime, po. Asë me vazhdu me pyetje tjera, avokat nderuar, a kemi pyetje me duke ju referu videove së fatave? A kemi rejtë? Nuk e di. Me qasë jonë, po, nëse shfasë me vajzë, Ka pyetje tjera se për këtë videoqëzimeve, avokatë të tjerë deklarojnë se nuk kemi pyetje duke bazuar në video të shfaqura. Tjera e të. Momentet kur gjem malli. Ka raste kur sa po çkarkohet nga
kamione, konteneri që sjell, me ngarku me një kamion të vogël apo me një pikap apo me një mjet tjetër transportues dhe me shku drejt te porosici i madh. Në shpërndarje. Vuj. Ja s'ka shans, s'pun. Se do të mas pare, do të më dhonë hymja, më po kalkulimi, do të janë procedurat janë, që s'lejohet e. Pyqaras. Porosia e madhe, e çfarë do madhe? E kemi fjallën është Kosovë, mi thujtë, shinës të ambulantora, ka që e shkepi më. Të beneficiarisht. Po. A kalon në përmjet teje? A, në shka shpiti? Po, a kalon në përmjet teje, po në përmjet teje të futë. Që shko porosia e madhe? Ja janë njerës tjeri. Kush janë ata njerëz tjerë? O shikja, finansat, janë këtë departamentet tjerë, që përkosin. Ishtë spjegon anire, se na nuk e dim. Po, Qa tha që po të pyte avokate. Po qarëna po qysh bëhet shpërndarja e madhe. shpërdarja mas pare vinë këta me palmera, i të shojnë agjetat. Ishtë nga dalja dhe dikta nga drejt për drejt. Vin me? Palmera i të shojnë për rjetë, për shumë për porosinë e monën e të shojnë Vin me? me palmera. Palmera. Po? I të shojnë porosit, për shumë sot për nesër të shojnë, faktorimi e ka për obligim me nëzirë fakturat. Po? Të shtypen fakturat nesër të bëhet porosia për depojistët, për konturët, përgatitët, porosia dhe shumë, deferuat. Okej. Shtën pikat shkurta. Po, rregull. Në rastet kur të vjen malli, kjo ke kur të shkon, po kur të vjen malli, për mu shkarkume, s'kur që pa më herët, a shkarkime. A kërkot lepi te, bon, 20 karë modhe, mujën e këtu shkarkimin edhe nëse ora, apo fillon, posat njerëz në punë, fillojnë shkarkimin, ka driju, apo kush do të qetë që persona që i përmendet, se përmendet të shmendet, kush e do shkarkimin. Jo s'kërkut. E qysh procedurë, nëse të puni, kush e jep leje nëse qysh është organizume. Po janë procedurat të rregulla me rregullorja, do të gjykata kupton. Me rregullorja që secili ka përgjegjësinë departament, ta kupton. Nëse vjen molli, ka shërbë të kallëzojmë pika dhe pak. Po, rregull. Okej. A, e këra? Po. Çka tha? Jo nuk kërkohet leje premi, janë procedura të rregullta me rregullore ku secili ka përgjegjësinë e veta nëpër departamente. Okej. Pyetja tjetër. Ju keni raportuar një rast se jeni haku dhe është bërë një pagesë apo dy me cilën jeni mashtruar si kompani dhe rastin e keni hapur pranë policisë. E keni ndajmë. A i kujtohet ky rast? Po, Çka ka ndodhur më shumë atë? Mos më sugoj, e kujtohet. Mirë. Po. Çfarë? po. Ky rast ka ndodhur. Dy faktura.
Janë shku për Gjermani. Janë shku për Gjermani. Për Gjermani, për pagesat e mbo. E treta, unë jem po të tregoj, do që gjithatë dhe që financash nga tregu, së në smirën atë. Po se procedure di se, Veç të konstatoj, këto po e tregoj, si që ma ka rëfë në financë. po, Okej, dhe çka ka ndodhur? faktura e tretë, kur ka ardhë, unë gjatë të diqka milion. Po unë e ka thirë ati që goshen, Kush është? financat që krymë pagesat. Financa dhe Po. Dhe? Edhe ka lejmëru bëjro, banka ka lejmëru ati që ne ka nërë pagesën e tretë për Gjermani po flasë. Nërë. Ato morë të nej faturin duke të jenë morë këta me këshyrë, që është problemi. Kanë më rri parës, ata nuk jenë bon biolini e rgesë që bon. Të nej këne lejmëru IT-në, IT. po. Që ato këna diktu të ne edhe në pagesë ka qenë në halon. Rëninjë në halon. Që na mashtru për ti. Që jena mashtru, ha? Në shtu po. Që shini mashtru? Po fakturat ata i kanë quë speditash është IT-ja, këpëtën. Vesh në Dhe po polisi. që pse keni konsideru vetën të mashtru, po më interesant. Po të mashtru më gjika se këna që porët në që se shkuat të Po do këtë. rregull, do Po po do. çfarë rasti? Po. Veç ata si Tash, kuptës. po. Si shku porët Po do këtë. rregull, po që e ke esenca dhe... Po, mashtrim, gjithësa mashtrim. po. Ta si mas IT-si. Të mashtruar, sepse kemi shuar pagesat, apo? Pagesa. Ta marrë s'ka. Pagesa, dorso nuk ka ardhur. Ja, mollë e ordë. Okej. Jem falë. Ja. Mollë ka ordë. Po për çka ka zej? Mollë ka ordë dy pagesat e para. Ta sfigim. Dorso Dy- nuk e ka ardhur dy Dy pagesat e para, i orë molli, e këna shqit mollin, Gjermat nuk kanë ditë fabrika. Nojt. Veç mos u bë. Kalme. Veç mos u bë, sepse do Po, me po. Ora ndërsa fabrika, Nuk u konë djeni. okej. Si rast të më kujtohet, që Gjerman, tash nuk e di ashtë me email, nuk ashtë po si mas fatonit, që ati dhe ju ka hi hakeri, jo të na. Po na duhet neve që edhe në halon të ne edhe një treta pagesë që na mashtruan. Okej. Në qatë rast, jem shkën policinë në Lipjan. I kom lejmëru rastit kejt, procedura, tash se ti qa me jetesh. Rasen, dhe i kam dhejt procedura dhe nuk di të se çka ka ndodhur. Qa është? Zed, momentin kur e arrestu, e pas telefon bëjt. Po, Veç mos u bë. më fajt. Çfarë telefoni atë këto? Samsung, Po, kam pasur telefon Samsung, A ke pas pasfort në telefon? që aty vardë. jo. A ka kanë marrë policia telefonin? Po, Dhe të njëjtin telefon nga kam marrë. Veci. Zed, sa gjuhë bëhet e sikletë? sa gjuhë, Po. Sërbisht të nesh ka pak e di, po kështu me shkruaj jo. Sërbisht, pa? Të pe pazari këtë leqe. Okej, tjetër? Ja tjere. Zed, pas arrestimit tonë, edhe dërgimit në burgun e dyzit. A e ke taku ndonjëherë të bashkë akuzuarin Kadri Sheqi?
Muj, Po. jo kur. Heq. A i ke dërgu ati në përmjet dikujt ndonjë porosi? Muna? Po. Jo. A ka ndonjë person nga kolegët e tërë me të ke punu me të cilin dyshon se mos është marrë në këtë aktivitet për çka ti e paravordim. Kare? Për çka ti e paravordim tash? Për çka janë arrestuar? Për çka janë bërë? Për rastin Për rastin. A konsideron që ka një kolegë ose diçka që dyshon të indikon që merret me këtë veprimtaria, kjo Po. çështje. Jo gjëkas. Këtë në bash, se tash po kiko me nejtë të në bërë, dhe që asë një sebep kon heq, s'meret me këtë puna, se si në livën e. Asnjë. Kur heq asnjë se. E asnjë që mendoj shpesh. Kur heq, zdiku kur, që me thonë diko që ka bërë, dhe është i njefshë për s'kosh. Veç asnjë. Dikush një shok, jo se vetë, dhe një shok, një person i rrethit tëndë, që rrën me ta, o çdo qoftë. A u marrë me njëra, po një arrestu për narkotiku, se a din ti që u marrë me narkotiku? Ta shëne që i kom thonë dhe prokurorit, apet, më me thonë është. Po. Po në i kom thonë nëse gjonë një shak që kom nejtë me ta, që mirët me që Unë edhe në prokurori qarë. kam deklaruar. Se po që të gjinde vetëm ndonjë person, diçka, Që mirët në këtë aktivitet, imi që merret me këtë aktivitet, që kom nejtëri me ta, unë jem gjendje me mojnë burkën, kapten. Jem gjendje me mojnë burkën këtë edhe shumë sen. Për dhja se me thonë veç burkën e maj krejtë. S'ka më nëse shosh një, s'kam korrisht njëtën temësën. sepse mua asnjë në jetën time nuk më ka lidhur Ja. asgjë me Keq kur. Mos u bë të fakt. Po, Në përfundu, a qëndron pa integratës që këdhën prokurori edhe polici. Po, Unë nuk kom që nga këtë tjera, nëse kom në rimare, është në thunë në drejtë rejnë se dhe bakë. Okej. I pandehu, a mund nga të regosh gjithmonë për referona asoj që ka keni shpjegu ju edhe në seancën e kaluar edhe të mënyrës e procesisë së mollit. Kush e vend konkretisht porosinë e mollit në kompaninë e mësimit? përgjish këta, nëse ju vinë qëka tjetër, është përgjish. Shojnë, qysh po shkon Po nesë, në tonë le, po, më se mi këmë në kom fjallë, se shikavon se përgjinja pa këtë, Izat? po, përësin e banë, Fatan Vrajulli. Procedurat, sigurisht që ka të regu Faturi, po më mi të regu dhe nëse di... Procedurat, nëse që i shpjegon faturën, sepse është kompetencë tive. Po më edhe mi të regu, po bëhë kile nga bëj. Po që që vesh pyetjet që i parashton prokurore, në fond nëse kiti çka tjetër më shtu, na ka Po se në kam të losha, dhe më i mja spjegu qa di. Ka rregull, Po, rregull. Prokuror? Po, mund të lidh me këtë pyetje. A jeni ndjeni ju çdo herë për porositë që bëhen në fund? a mujë. Po jam dhe një paka shumë se jam sesi në mila, jam në stop. Të i fornitore, dhe të paqore,
Edhe plus pejkimës është përdorja më është, do të më treguat. Edhe nga fatura, nga fatura, sepse ajo është përdorimi. Dhe unë çdo porosi gjendem në sesi me email, apo? Zakonisht ma shumë jam ngjarje këto të berë që janë më qelujnë se këto tjera të Evropës më pak. Se çmimet e rregullt, pas s'ke nevojë. Më shumë jam në gjanë. Se kanë kompetesa, këta kanë për shkrimin e punës. Te çështjet e vezës, sepse aty johaten çmimet. Sepse me çështjet e Evropës, apo kështu? Të Evropës e këto që jenë të rregullta çmimet e din Ku një janë standarde. çmimet? Standard. Pak a shumë standard. Mirë, ju pohuat se jeni ndjeni për vetë porosia motit. A mund të vehet, përveç djenis që a mund të vehet porosia pa aprovimin tuaj? A mund? Pra, për mësaru, a ka lënë për nëj filtr në cilën të kjo, apo thjesht mund të bëgu porosia dhe... Po porosia kur të A po bëhet, të qartë, a ka po, më ja shpjegoj në ato temë, në kupton? Ai mundet me provu, po fornitura pa të lajmëron qetësisi në mail, kupton? Përgjithësi jo vetëm mua, po kam me qit asistentin, kam me qit tjetër, do ta shohin katër Pa që bazë. po i bjen në punë ku punë Jem porosi pa tonë djeni një ju. po qashtë. I bjem që ata të Do shojnë. jo në punë të bëjë S'mundet. porosi pa djeni time. Dhe aprovim. Pa djeni time, që ata shëqare ma të pa djeni time. Sepse çdo herë unë informohen nga fornitori, ata kështu? Po të një mail ai, se E tash, se po ku jem një mail dhe jena ndjeni. A do të nej aprovim shtesë për teje për me u bu porosia mollet? A do të nej aprovim, apo mundet u bu porosia edhe pa aprovimin tënd me vetë faktin që jeni mail si si? Me na qaru që Po. pjesë. Mune se janë targetat vjetor, a kupton? Edhe këta menaxherët kanë me arritje të targeta. Pra mundet u bu pa aprovimin tënd, apo? Po mune se ajo është për që vesh të Mundet bërës. u bu pa aprovimin tënd, sepse menaxherat kanë objektivat e targetet Targetet vjetor. Aja është për çdo muaj dohet për kvartale 3 mijë. Në të sarë përfundimisht që çështjet të përgjigjes që mos na merr domethënë pa shërbim. Pra, ti çdo herë je ndjeni, sepse futur si dhe çdo herë Po, do si. fornitor të lajmërojnë edhe ty, por Po, porosi aprovim, ku nuk bëhet pa aprovimin po, tënd. aprovim s'mundem. S'ka nevojë. Por nuk ka nevojë për ndonjë aprovim specifik. Po, ty po thot një diçka që e ka thonë pak më ndryshëm në prokurori. Okej, në prokurori kjo deklarim ka qenë pak më ndryshe. Doni me valla pashu? Po, sa për një arri sepse në faturë e Këtë rast, me lejnë e gjykatës të dëshirojmë ta valla pashu. Hajde. E ku në prokurori, me rezervonin në rezervonin e datës, datës 14/6/2022. Në faqen 4, paragrafi fundit. Është bërë pyetje nga ana prokurorisë a mund të bëhet porosia nga zëvendës drejtori patent rajoni. Të shkurtoj pak këto që veç me duart ajo ku e thamë pa aprovimin dhe vjedhjen tuaj. pra fjala është në pyetjen pa aprovimin e vizëdhjenin tuaj, Jeni përgjigjur se jeni përgjigjur se ju nuk mund ta bëj, jo nuk mund ta bëj. sepse unë duhet të jem çdo herë i informuar dhe në çdo porosi që e bërë nga faturën kam qenë sisi. Kështu e thasë sot. Po, tash për çështja e aprovimit. Është ta pak më ndryshe. Ka raste që Po besoj që e sharoj, është një njëjti konotacion pak. Njëjtë është. Për bindjen teme. Dhe me vazhdim përgjigjen e shesh që është Ja, një ata.
Po jo, po kështu Në rregull, tutëm shumë. Do të thonë, nëse ka vrejtje, ta do fjalën, vrejtje për do hyj ta on, kështu që po besoj që veç se u konsumua. Ki diçka tjetër me shtu? Ka veç do vi tregu pak prokurorit, ta them se si është njëjtë. Nëse je se si, do me thonë, ako do njëjtë. Unë nuk thash që do kem se si. Me thonë që thamë që kem se si është në rregull. Kam qenë në sisi. Edhe jam djeni, por nëse mua s'u kanë Ne vënë. jam në djeni. Njëjtë Unë vjet. rani në sisi. Tash më me harru se gol që 4 vjetë gjysë bërë. Nëse ju jeni sisi, për një porosi, dhe nuk ju pëlqen ajo porosi, ose nuk jeni dakord, a mund ta ndaloni si pronari i kompanisë? Veç mos u votë. Sepse do Të shkruaj. Pra jenë sisi, a Është është ma lulu për si. janë dy, do me thonë janë ndryshme zëtë që ka. Jo, po gjithë drejt. Po drejt, po përsi. Drejt. Unë për çfarë çmimi nëse nuk na kanë vënë, unë stopoj për çfarë s'na kanë vënë çmime, ko çmime ashtaj do me ma dihet me mor. A porosia si porosi kur targetën nuk ndonë. Pra, Po, do. nëse çmimi nuk Çmimi më do të konvenon, mënoj, veç mos po, u votë. po. Po, nëse çmimi nuk më konvenon, unë mund ta ndalaj, Po apo çmimi se nuk mundesh me hupti. mund ta ndalaj. Ndërsa nëse çmimi është në rregull, Çmimi është i arsyeshëm, shembull e morëm këj procedurat i grofë. atëherë vazhdon procedura. Procedurat. Pra nëse kuptum sakt, ti e ndalon vetëm në rast se çmimi nuk Çmimi në konvenon. berës, që ky ishte më shumë dhe që blejmë sasijat më madh për shembull. Veç të po nga për më sharuar, Po. Dhe për çmimi. Jo për tjetër. Vandir, mund në tregoni se a keni qenë njërtuar ju për porosinë e mallit, cili ka qenë i vendosur ku ka qenë edhe substanca narkotike. Nëse ju kujtu. Unë në mail, apo Po, vështë, po. Pra e koni vendosur në atë verë. po sigurisht pa. Sigurisht. Kam qenë që si, sigurisht po. Po ky produkt, Po, nëse kjo është qarë. po, ky produkt që vjen, ky është produkt që shitet më nga ata. Është në për supermarkete që shitet. Është i procesuar që thëjtë. Diznë për supermarkete. Po këto ma shumë janë këta që bojnë porosinë e bën faturën me izdrim, që shitja dhe importi, kupto se jo. Por këtu janë shitje që i bën, Shitja që ka kërkesa dhe për target, sa me morë, qa që morë, mos me bojnë sto që shumë. në shitje që ne i bëjmë Po. për të mos patur stoqe shumë dhe te i bën faturën me hizrim. Ka, koordinon shitja me Dhe import. këto koordinime i bën faturën Shitja me me importit. hizrim. Po. Faturën me hizrim. Ne kam fjallën për shitje me import. Po, Apo? po, që është të shkuj. Ne kam fjallën për shitje me import. I panderë. E keni përmend në seancën e kaluar edhe çështjen e mungesës së shpeshtë të modën në kontenier. A keni thonë kështu? Po. Jo shpeshta, po. Më ngujt. Po, po, më ngujt. Në raste të caktuara. Po, po, po. A mundesh me tregu trupit gjykues se kur ka filluar më shpas kjo mungesë e modën për kontenier? Nëse e kujtoj, nëse se një pranore. Më shfaq kjo mungesë e madhe në për kontenje. Jo më do që... Jo, përgjigje. Ja, në E s'ka di dhe, Këto përgjigje. më kujtojt një muaj para se me u arrestue. Një kamion ka ardhë, po ka një allakat komplet. Paketat e shkyme, e di që i ka dërjem nga thirë për që tonë. Më ka njeftua, edhe procedurat i ka njeftë në faturë. I ka në lejnurë, është ma ka dojë. po. Kanë mungu dikon 20 paketa, dikon 150 kg. 150 që atë? 150 kg. 150 kg. Kanë mungu,
Po nuk konë qëllimin që kanë mungu qash, po qëllimin konë që konë të hallakat këtë kontinjere. Po nuk kanë qenë qëllimi që kanë So po dolë në Qash? fështë. që kanë qenë të hallakat në krejt kontinjera. A të kështë? Qashtë. Unë në kathirë për që të kontinjere në kathirë. Unë e këmë fatërin një në morë vesh me të kathirë me të kargën. Me të kargë është me SC. Okej. Ne për këtë Kontinjere. kontinjer. E keni thirë ju, a ju kanë thirë ata? Ja, ne këna thirë, ku bi qobu me të sa është për Ne gjithë kemi thirë, këna kontaktu me të kargën. po mos e së, po, Edhe ata kanë thonë që është u qenë spon diku. ata kanë thënë se është qenë dikun në Spon. Edhe masa ne u morë fatërin me këtë procedurë, ka lypë kompenzimin, atë krejt janë procedurat janë një millë, sigurisht i konkret. pastaj me gjitha procedurat është marrë faturë. Për kompenzimin e minus. Besaj që janë në për emaila. Po. Kompenzimin. E kam fjallën edhe lidhur me kompenzimin. Po. Jo përmendet një rast ku i kam në morë. Dhe përmendet edhe një fakt që kjo kam dorë në Spanë, si pas asoj që atë shërim të tuja. Që është të kanë thonë me të kargë. A keni ditë, a keni kuptu ndë një herë, ose a ju ka të gu dikush që në kontinjerin që i të referoni ju, në Spanë në gjithë substancë narkotikë. Në gjithë substancë narkotikë. A mojtë. Po, Gjë kërë. E që kërë. E raporë kjo, që këna një nëse kërë një të dhe një s'ke. jo asë një herë. Kërë e shashim, e që kërë, njëtën të. Përveç këti kontinjeri që përmende, ka pas të kontinjera tjerë që kanë orë në njërën e tjerë. Qështë e kontinjera tjerë? Që kanë orë në mënyrën e tjerë. Po, që kanë orë në mënyrën e tjerë. Po nështë ka pas që kanë ardhë, po jenë procedura që i lypën kompenzimin. A kuptën në të shkojnë procedura shkojnë. Këtja jenë djeni. Ja. Që të na spjeguve një rast tjerë. Po që ato e di, për që ato e di. Përveç që ti e osë ja ki djeni për në rast tjetër specifik. Ja, s'kam që kasë. Fatërni mundet me posë se fatërni. Mund të ndohë, Mundet me ndu. dhe këto pastaj ndjekin procedurat për kompenzim. Po. Por unë personalisht nuk jam në djeni për ndonjë rast tjetër, a ka kështu. Ja. A, Po. Po, po. Që soj natyre që shtohë. Natyrës Që ka orë që ke. që na shpjeguve para prakesh në përgjigjet para to. Atë natyre kështu ka, nësë po ato janë tjera. Okej, çfarë. Mirë. Ju përmendet gjatë pyetjeve të avokatit se ju përmendet vendin e ngarkimit dhe vendin e shkarkimit në depo, po në komishtën e kompanisë tuaj. Janë dy vende. A ke kështu? Po na, A ke kështu? po ja, se dhe. Ta përsëri. Falë. Pyetjet avokatit ka thonë që është një vend i ngarkimit dhe shkarkimit në Po. kompaninë tuaj. Tri vende janë nga ngarkimit, daljes, një hymjës. Tash edhe ne po përgjigja është janë 3 vende të daljes, a? Po daljes që. 3 vende të daljes dhe Një hyrjes që Një e hyrjes. po. Por ato 3 vende të daljes kanë në të njëjtën vitin që Qartë, të po, qartë. Po. Hyrës pra të 3 Qartë. vendet ishin në të njëjtin vitin që zëm që ne Qartë. e pam në shikoj. Që mos na rezultat që Po. Jebe dhe detë mija. Këto vende, a janë afër njëra tjetrës? E ki fjallën për pjesën hyrës së daljes apo po? Okej. Po përse që është, përse se pa të qartë. Po, në rregull. Ofar të kopën janë. Po janë kapur njëra me tjetrën. Kush e ka para, mos më shpjegoj.
avokatën. Po, nëse ka një rimarrje, nëse ka nevojë, po prego, po mos ndërhyjmë, nëse ki vërejtje pa problem, na e konstatojmë më vendosëm, për ndryshe domosdoshmërisht do t'ja japë mësim rimarrje nëse diçka ka ikë apo rezulton prej pyetjeve prokurore. Prokuror? Po. Po, fal. Jo, në pyetjet e avokatit e përmendet se gjatë kohës qëndrimit në Tarabullir, ju e keni takuar Kadri Sheqiri. A e keni parë ndonjëherë? Nëse se keni takuar, a keni parë? A më gjëkas? Qef është shumë, po. Po, Unë e kam dhonë në deklarat atë, po këtë me full, po të kesh kuptën, dritë kur e kom pas vëllëmin. U kon 1000 metra ashtë shëtiturja. e ka pasur në dhomë, Po vëllëmin që kom pas, katën e unë cëllën qendër parapunimit? dës. Okej. Unë dë. Shëtiturja u kon 1000 metra i dikon largë. Besoj që atë dikon. Për dritare kom po, nësë bujt një dhonë që se kom po. A më kështën jetën tem e kur pas të ka. Unë, si do shta e kam parë për dritare. Për dritare, po i bon korrekt. Po kështu të më thonë, Ja, takim s'ke po. Po, heq. Dërso nuk jam takuar asnjëherë me të. Dhe kur kam thënë që e kam parë, Tash për e kam që pasur për po te sinqeritet. vëllëmi e shef të përborës, Sinqeritet unë e kem që të tregoj që e kam parë Bez pis lartë. nga dhoma e largë. Qashtu të përgjigjem. Por kontakt me të Ja, po. nuk kam pasur. Ka ndodhë gjithmonë në kontekst kësaj takimit ose mundësisë për të takuar me Kadri Sheqirin. A ka ndodhë që ju përmes dikujt të kontaktoni me Kadri Sheqirin? O përgjigj në para 5 minutë. Të ishë mësë bërë. Avokat. E di pëse para gënë, s'po besë që ka ndodhë në herë me që dorën pa ta dhonë fjallën. E që dorën, ta dhonë fjallën, që të rëgjëkus, vlerësojmë, e lejojmë, se lejojmë përgjishmë. Që kjo është një nga procedurale, po besë që Na është ditës. dhe të rrë shkaqim, avokati Florent Retivi ka vrejtje në pyetjen e parashtruar. Me arsëtimin se Nuk është shikon vrejtje se pse t'ja bën që pyetje. nuk kam Ose veç çato. drejt për drejtë se nuk kam vrejtje sepse t'ja bën për pyetje. Edhe procedurën e ordës mallit, edhe të emailave, Veç më edhe nga dojtë për shkakimit, proces. Veç më edhe nga krejt deri sot, deri ta shupet. Në këta është përgjigj. Edhe në qëta ke po Kadri Sheqiri. Por janë çështje që është përgjigja. Edhe ai ke po selam me dikon, edhe çato. Veç më sot. Por janë çështje të cilat i njëjti është përgjigjur paraprakisht. Qëta është të përgjigj para 3 minuta, u përgjigj herën e kalume, u përgjigj edhe pak para një ore, para dita, nuk është ka në shkon dita shruzi, por mu le të përgjigj s'kam lejoni pas një problem, po të hupi ditën pa lidhje. A keni edhe diçka? Jo, A ki diçka tjetër? Jo, vetëm nëse se ka kuptuar avokati, besë që se u bën. Më shumë vazhdu të përgjigj. Ta rikujtoj edhe në herë pyetje? Po, Okej, them të pyetja. A ka ndodhur që ju përmes dikujt të takoheni me Kadri Sheqir? jo, Të kontaktoni realisht me Kadri Jo. Sheqir? jo, Përgjigja është me përgjësi plët. jo dhe këtë e them me përgjithësi të plot. Okej. Lidhur me këtë, duhet këtoj të gjykus të shëreta ballafaqeni një provë Edhe më këtë dëshiroj ta ballafaqoj me materiale, provë materiale. konkretisht me provën me analizë video regjizime dhe transkriptet. Veç mos më kot. Konkretisht me provën. Video analiza, ta? Po, analizë video regjizime, Analizë video inqizime, okej? transkriptet, Listë transkripte. të datës 28/2/2022. në vitë me kujt është E datës 20. 8/2/2022. Po? Në rrostën e aplikimit të mosat shefta ndaj Pandemit Kadri Sheqiri.
Transkript është Deri te përfundon tani nëse ka nevojë për çfarë mbështesë se çfarë. Kundërshtim. Po, vazhdo. Fund të marrim kundër. në gjatë bisedës në mes të Kadri Sheqirit dhe Orta Sheqirit. Ndër të tjera, po i referohem vetëm një pjesë që ka të bëjë me çështjet Të tjera, po i referohem vetëm pjesës ku dua ta parashtroj pyetjen. Po. Orta Sheqiri ka thonë kush ka thonë ty, është fjallë të saj. Po që është Po që aty. Kadri Sheqiri është përgjigj vetëm me A. Ta bërë të rreshtin funksionit të vërë. Se çfarë është të përfundon masane na shajë, se na do tani. Mandej Orta Sheqiri ka thonë me zetin ti ke fola. Kadri Sheqiri ka përgjigj pote. Orta Sheqiri e ka pyet direkta. Kadri Sheqiri është përgjigj po me përmes një oficiri. Unë përmes një oficiri. Po me përmes një oficiri. Kuja ka spjeguar se çfarë i ka thënë. Çfarë ka thonë se do të marrë. Dhe se përgjigjet ty butët të Jo, nuk butë se lë. Po dhe kështu, hem, çka të dush, për pore mos tanin një më. Dhe të më shpreje ka dhe Sheqiri. Po që ka. Po mos Tanin një më. mos tani një më. Çka kemi thonë rreth A kësaj? keni të shtani diçka rreth kësaj. A më me fut? Avokat. Po mos dërhy sepse nuk e lejo. Po unë nuk e lej. Kështu që unë kam marrë konfirmimet që keni kundërshtime, kështu që mos dërhyni sepse do më marr mos as kemi nevojë. Avokat Florent që vjen prima. Drejt për drejt proces. Prokuror na marr mikrofonin sepse nuk e ndez. Mikrofonin avokat. Drejt për drejt në proces. Mos u ngot. Kula, si që dëgjut edhe ju, edhe krejt, na? Kjo është një bisedë mes bashkëshortëve. Dhe kërkur mes Izet Sheqirit dhe të tjerë. Në një. Dhe thot, Izeti po pyetët, vërtet, jo po pyetët, Izeti po ballafaqohet, se nuk më pyet, më nuk po pyet, po ballafaqohet me një transkript të dikujt ke tjetër. Jo që unë po du me ikë përgjithësisë, që ki mos më përgjigj. Vesh më gallon edhe për proces. Edhe po e kom e këshillu me u përgjigj. Se shaka ky me thonë për ato. Kam me këshillu të përgjigj. Përgjigj se ky shaka me thonë për to. Lidhur me ato se ky Po, du me u tregu juve. Mos u ngot. Trupi gjykus. Se ku është hilja këtë çështje. Shikoni, me Do të datë përfundon. Po nuk po është A, pjesë është të përfundon. shtetë po është. A rregull të gjë. në vitin 2021, Kadri Sheqiri shkallë të shkëtar bashkëpunues. Dhe në vitin 2022, Vetëm unë kam kundërshtim në Po. raport sepse kur thuhet kjo, Po, rregull, rregull. lejohet kjo atëherë po jepet përgjigje. Yes, po ja po përgjigj. Se po vëlla çështje, Ja, po çfarë? unë thash për atë çështje i them përgjigju. Dhe për rash ka thënë çfarë? Përgjigje për çështjen përgjigje vetëm i kallëzoj juve ku e keni hilën. Hile këtu. Jo, çuni le morë, se keni shkuar të shkëtar Avokat. bashkëpunues. Ai po Vesh fund. pak, kryetari i trupit gjykus, që këtë që në përfundim kryetari i trupit gjykus tërheq drejtjen prokurorit special Vajdet Roshe. Dhe avokatit Florent Latifi, që të mos diskutojnë njëri me tjetrën, dhe së është kryetari i trupit gjykus ai që përcakton mbarvajtjen e kësaj seance se kur dhe kush duhet flet.
Në për të falje. Në të njëjtën kohë tërheq vërejtjen edhe avokatit Gjafer Matiqi, i cili po ashtu nuk duhet të reagoj pa i dhënë fjalën avokatit, kryetarit të trupit gjykues. Kryetari të trupit gjykues shet nevojshme që të dëgjoj fillimisht versionin e kundërshtimit të avokatit Florent. Pastaj fjalën do ta ketë avokati Gjafer. Dhe së fundit përsëri prokurori special do të përgjigjet në kundërshtimin e pastaj do të jetë në vlerësimin e trupit gjykues kjo çështje. Po kërkoj për herë fundit që mos më ndërhy që unë vlerësoj që avokati ka përgjigje është morë përgjegjësia e janë të frikë. Kundër gabimi është kanal. Përndryshe prokuror nëse avokati nëse prokurori reagon thjesht e çon dorën edhe mandena u ta mundësinë do të deklarohet për sërbaj. Çka do të doni, e diktoni në për sërbaj. Pra, edhe në mbarvajtjen e seancës së udhëhequr, edhe të jetë hera fundit prej kujt do prej pakë procedurë që ndërhyjnë pa dhënë fjalën kundërshtimin të ndërmarrën prej mosat që kena në mundësi ligjore si kryetari i trupit gjykues. Vazhdo drejt për drejt në. Do të thotë Ilja. Kadri Sheqiri në muajin e 11 2021 të shpallë të shpitalit bashkëpunues. Edhe çka bën prokuroria? Nuk i beson Kadri Sheqirit as vetë versionin e tij që ka dhënë Kadri Sheqiri, edhe shkon lërçon masat për përgjigje. Edhe ndërpren masën e paraburgimit, se që me Izetin së po Volmburg, as ka qaj personi tjetër edhe e qojnë më shpe me kështu shka po thëtë. Ku keni pa të shpitalit bashkëpunues me që mas për koshme. Të thëtë ta e bojnë hilen që aty? Veç mos u ngot. Që edhe këtë transkript e sjellin sa asë vetë nuk i besojnë thanjeve të Kadri Sheqirit. Sepse asë njeri që ka dhënë procedurën penale s'kishmi besu që ati verzioni kur njëtë, le më konë gjykatës e prokurore e avokat. Ashtë kjo pjesa kundërshtimit. Për atë arsye vëllëm, me ballafaqu këto, me çka ka folë dëshmitari tyre bashkëpunues, me bashkëshortën e tij, është pjesë e tina, nuk është pjesë e këtij, dhe gjenajtë atë qarëm, që ka folë ai. Jo këtë. Okej, si konkludim po konsideron që nuk mundet me u ballafaqu me Përgjimin e dëshmitarit bashkëpunues të prokurorisë. Se në kohën kur u bë përgjima ka qenë dëshmitar bashkëpunues. Dhe si përfundim, unë kërkoj të refuzohet pyetja për faktin se nuk mund të ballafaqohet Ivan Devri me deklaratën e dëshmitarit bashkëpunues në Prishtinë. Shumë ka mujtë dëshmitar bashkëpunues i mundtum. Dëshmitari mundtum. Dëshmitari ndreshëm për me amaj tanën aty. A e ke përfundu? Avokat Gjafer. Drejt për drejt në proces. Kjo pyetje nuk duhet lejuar nga këto shkaqe. Hipoteza e prokurorisë ish dashur të provohet me një vepër penale kundër atij oficeri që ja ka mundsu këtij me bë takimin atëherë, unë sigurisht kisha me kundërshtim. Përndryshe, kjo është një hipotezë të cilës prokurori në kohën e zhvillimit të hetimeve mungesë të fakteve mbështetëse për pohimet e pavërteta sipas mbrojtës apo jo të besueshme të pandehurit Kadri Sheqiri, ka dashur që ta harnojnë thojza deklaratën e tij me këtë verzion, cilën gjykata se besoj që i beson. Si kur t'ishte ai oficer në procedurë, gjithsesi do t'i beson. S'mund kryet ai shërbim pa shku dikush në burg, se kamerat ekzistojnë. Në burgun e lartë, sigurisë lartë. Dhe mos E pamundshme është. Po flasim për burgun e sigurisë lartë.
A më shkruaj? Po, në fund. Diçka më shkruaj. Tek kundërshtimi. Ka arru diçka? Okej. E që në fund t'ja dojmë fjallën prokurorit me më këndyrë. Po? Vetë kjo pjesa e me nëse po më Rregull. Vetë fakti. Që kur u thonë, kur deklaru kjo, si shpetëton prokuroria, dhe është transkriptu me 1 mars. Në thonë 2 ditë madhë. 28 është do, me 1 mars u transkriptu. Rregull, 2 ditë ma vonë është. Prokuria nuk e ka besu këtë verzion se kish vetë shmitari bashkëpunës ku shaj oficer që ka bëjt fjallë. Rregull, e fakta. Jo, dhe kish marrë pyetja, tha, kemi janë, kush oficeri? Nuk e ka besu do të vërshë, nëse në të kundërtën... Kush oficeri? Kush e ka një? Prokuror përgjigje dhe vejtja çka të shëtkime përse para se me vendosi të rëgjikut lidhër me pyetjen, por në aty nga drejtë të drejtë proces është të ndërë. Po, kam diçka në raport me kundërshtimin. Po, por aty. Pra si që po nga ona e avokatëve, u kontestu një provë materiale e cila i ka lu filtrat e ligjshmërisë në këtë gjykatë. Dhe për këtë arsye, e konsideroj kundërshtimin të pabazuar dhe të bërë me qëllim që ti të regohet në njërin direkte të panderit se si të bjorë përgjigjur. Prandaj kërkojmë nga trupi gjykues që mos ta merr për bazë, mos ta aprovoj një kundërshtim të tillë, për arsye që i cekë. Pyetja është shumë konkrete për të panderur. Edhe në këtë provë materiale, në këtë transkript, po flitet për të panderur. Për këtë arsye, është e drejtë e prokurorisë, dhe çdo palë në procedurë që ta ballafaqojë si dëshmitari, si të panderur, me provat materiale, kur deklarimi i tij është në kundërtanie me këto prova. Prandaj presim nga ona trupi gjykues, ose kërkoj që ta lejoj që të përgjigjet në pyetje të vandur. Ato shumë kjo marrë qëtimin se e që se këto transkripte janë provë materiale, shkresat në nësë. Trupi gjykues dërsan që është e nevojshme të marrë verzionin e tani të pandeve. Me të sharu edhe njëre, dhe me tha me fjallës të bindje në trupi gjykues, nuk është nështë ta ballafaqim direkt, se nuk është që diçka ju keni thonë ndryshe dhe sot po e thoni ndryshe, po që është thjesht verzioni juaj dallon me një verzion të disa përgjimeve të një personi tjetër i cili u fal. Në lidhje me çdo verzion që dëgjove çdo fjalë, a ki ju diçka me thonë në mbrojtjen e juaj. Për me thjeshtësu, ndoshta, mos të ngllon diçka tjetër. Në spore zë të gjikatë në 2 vjet përpara s'kam folur me ta hiç. Po. Po shkojmë drejt për drejt. Po. Ti versionin tonë çka do që kemi Po, thonë lidhur me drejt. çështjen. Vetëm pandemi që gruaja më ka thënë me thirrë ka pas shoqë smut. Ja kom qitë 500 euro. Gruaja më ka thënë me thirrë sepse e ka pas shoqën smut. Me pandemi. Në pandemi. Po. Ja kom qitë 500 euro. Edhe kom thirrë të tregu qëtojnë për artën. Edhe ditën e Bajramit, që na shumë e bo Bajram me këtë familjarë, që atë që kom po. Po në më me ta, full s'kam kur njëtën. Që të e rëzjën. As në bërg, as oficer këtë këtë janë. Si për mu qa fletaj me gru dretaj mundët me full gjithë janë. Po me mu jo.
Po, veç jam ka pres... Po, veçuna këtu. Mirë, jo përmendet më herët që se keni taku fizikisht. Ka dhe shëshirë, gjatë kohës sa keni qenë në masën e paralëndimit. Dhe përmendet se e keni pa në shikim në largësia. Po shëtiturë, po. Po, që të mësor. Po. Nëse ki diçka pas qarta në atë shatë. A ke shku ndonjëherë ofër dritarës së dhomës ku ka qenë, ose vendit ku ka qenë ka dhe shëshirë? Gjëkur. Së përgjesh. Edhe se s'pa. Atëre, në nërë të të një që vrejtë. Një po e vrejnë që në gjithë fytje mu me pas kundërshtime të brejtë. Edhe unë e fillimisht thashë mos u përgjesh pas dhënë leje. Në fakt. Sepse thjesht është konotacion procedural i mbrojtëve për arsye mbrojtës që ata dojnë me kundërshtime, pavarësisht nëse lejen ose ju trupe gjuhë. Edhe një arë po të kërkaj, po ta përsëres, që pas ishte përmendan prokurori pyetjen, jam unë ai që të do leje kur mu përgjigj, po jo pa të thonë unë. Tu jemi për juve, jemi ty në dëgju juve dhe nuk jemi për mbutë kush. A ki qartë. Po. Kështu që në pyetje tjera, po kërkaj mos u përgjesh pa thonë. Isa përgjesh. Pyetja radhës? Po, mund do të përsëri me ballafaqur me provën e njëjtë, banderit, në këtë transkript në faqen e njëjtë, në renditjen, në kronologjinë e bisedës, që e përmendur pak më lart. Në raport në këtë bisedë mes Arta Sheqirit dhe Kadri Sheqirit, Kadri Sheqiri i ka thënë Arta Sheqirit se tani më ka ardhur te drejtare, te dhoma, e ka fjalën për Rizet. Nëse është e nevojshme me bëu një Cilë është ato? është Mos përgjigj ato, më thonë, se ka Të bua, përse që ka të qarta. për te gjysmës së transkriptit, që të faqen e dytë. Për ti gjysmës ku është, Tani më ka ardhur te drejtarja, te dhoma. Që aty ku e po të ma heret avukat, që bisedi shpak ma poshtë. E kam fjallën në bisedën njëjtë vetëm pak më poshtë. Po, Fjallën në për kronologjinë bisedës. e njëjtë vetëm pak më poshtë është në kuadër të kronologjisë së bisedës. Po. Edhe tash, tani ka ardhur te drejtarja, te dhoma. Arta Sheqiri, po, është shpreh. Kadri Sheqiri ka ardhur te drejtarja, ka thonë, me ndërru, vjen hyzria, mirësh vesh, qysh dush, me to. Thash, s'kam Merësh punë vesh që dush me me të. to. Prejse, thash, s'kam punë mo me hyzri. Merësh vesh që dush me të. Po. Thash, s'kam punë mo me hyzri. Him, mos him, po him, s'po him. Jo avokati, qysh dush me jadon. Një vëllau, një punëtori që punon aty. Tani më kuptuat në kontekst bisedës në regjim, më kuptuat ta që në ka qëtë. Po kjo është ajo që pyetja është që lidhur me atë se a keni qenë drejtare dhe dhomë se ka dy Sheqirit. Pasi që e dëgjuat tash këtë bisedë që është bërë mes këtyre dy personave. Avokati Florent nuk të mëna drejt të drejt proces. Kur po thëmë që ketë me hile është kjo, unë, po ndonë të kur së kam besën, as kam zonë. Qëtë, u hile. 3 reshta ma poshtë, 3 reshta ma poshtë, se ka. E ki. Kadria. Po për hizrin që s'doj shaune, të një ndru në vendin. Është mos u gotë se të domi më shumë. Ku në ndru në vendin, Jo për hyzrin, apo? po për hizrin që s'doj shaune, të një ndru në vendin. Kadria, të thotë. Të vazhdon Arta. Kujt janë ndru në vendin? Po, Kadria vazhdo. thotë, i zeti dhe sheri që artë e une. Sheri që artë unë, i Po, zeti. tu qalu të Jo, të lexujem. është me lexu. Po qysh prap të ato fjallëm, si e në kalume, që vesh më Tash kështu pyetja. Po qysh ka mujt ai me artë e ti? Po ka arë shëtitje dhe ajo po. Vesh më së ngotë.
Tash, arta më e meshme se këtë sistemi që prokurorisë që Mos u ngot. Kjo tash. Po, tash. Po, veç tesh se ma. Arta më e meshme se këtë sistemi të prokurorisë, që çu përgjigje. Avokat, dëgjoj. Në periudhën procedurale pena, e kundërshton pyetjen mbi bazën ligjore procedurale sepse duhet neve. Në kontrakt duhet më ta marr fjalën se nuk leje komente. E rëndësishme për neve është pse mos më lejo pyetja, çështje tjera, komente tjera, çka do të shpjegojnë janë për fjalën përndore, por jo për stat të procedurës. Mos ata rreshi vërejtjen edhe një tjetër sepse në kontrakt nuk duhet më marr masa të tjera. Vazhdo me kundërshtimin. Thot vazhdoj. Karta. Ku ka ardhur? Po te drejtoria po çu ka mundë të marrë te arta. Vesh mos u ngot. Ku ka ardhur te drejtoria? Po ka ardhur, jo, ka ardhur shëtitje. Po ka ardhur shëtitje përgjigjet Kadriu. Veç do shma ka dalë se s'po. Ku jemi aty? Vish të thonë. Po s'u shkop kronologjia edhe Po, punë me po. përcjell. Ku është përgjigja? Kush ka mund të marrë te ti? Ka mundë të marrë te Kadriu përgjigjet. Po ka ardhur shëtitje. Arta përgjigjet. Arta, 2 pika, po. Po drejtoria s'ukona ne jo von për mas. Çu shert drejtoria. Kon ale, po kon për mas dhe Drejtoria po na ne thot. Thot, drejtsen Kadriu thot. Po te dera bre? Aha. Tash atë drejtoria po na te dera. Do të më lezu ke transkriptin. Dhe a ka qenë te dera apo te drejtoria? Çe po hije? Andaj kërkesa ime është që të lexohet i gjithë transkripti. I gjithë transkripti. Për të në arta ku është? Rregull. Dera drejtoria s'ke Çfarë. Avokati Xhafer e pastaj edhe avokati Ron Kalipjone. Zotër kryetar dhe antar të gjykatës, prokurori po i shkput nga konteksti i deklaratës i tekstit të përgjimeve, me qëllim që Pandeuri, qështja funduri, t'jap deklarat në shpejtësi, sepse s'ka njeri që mund të besoj deklaratës apo depunimeve që i ka bo, liqëzimeve që i ka bo Kadria në kontekst, sepse 3 versione i spjegon mrena minutit me gruën e vetë, me bashkëshortin e vetë. Prandaj, sepse 3 versione i shpjegon një njëjtë me bashkëshortin e vetë, brenda. Ky version i përshkruar nga prokurori nuk ka shans objektive që ndohen në burgun e sigurisë familje. Objektive që të ndohen në burgun e sigurisë Po ta sharuar me te, është dash me pyet? Çfarë po thon? A ke edhe diçka? Po, vetëm me kon pyet. Atë ka qenë, e ke parë shëtitje, te dera po drejtohet se kështu kundërshtuar. Me marrë versionet. Avokati Ram, e për pyetjen në natë. Do të jemi shkurt, edhe pse Vetë kundërshtim pyetjes. po përgjigj ku. Në vërtetë, më dëgjova dhe kryetari i trupit gjykues se tha, kjo provë është e lehtëshme. Kundërshova dhe kryetari Ka kalu. Gjykues që kjo provë është e lehtëshme. Mirë, tani edhe herë po bim ta unë vetë, si avokat, që i iki ankesave në gjykatë apeli. Tash dalë te kundërshtimi, tash bish. E te fort pira antari trupit, që Avokat, drejtë për drejtë kundërshtimi. Drejt për drejtë. Jo, të lutem shumë. Kundërshtim Drejt për drejtë kundërshtimi. kundërshtim po arsyetimi për ja. Rregull, do E kundërshtimi. kundërshtoj ke pyetje fillim e mbarim. Po. Nga fakti se në këtë seancë po më duket që po dojnë me zbulu një metodologji mbarjes në pyetje, me trasu një praktik gjyqësore që nuk i përket shkencës penale. Po pyetet zotëria, për çka kanë folë burrë rrugë. Kjo është diçka që nuk duhet me leju as trupi gjykues, po e ligji se lejo hiç. Kaq. Ligji se lejo hiç. E po binde se po kesh të taj trupit që kum hek dorë për ankesën vetëm për këtë arsye. A përfundova? Po, përfundova. Po bëjmë një praktikë të mbrapsht. Kryetari i trupit gjykues konstaton se praktika në sistem drejtësisë nuk e determinon avokatin mbrojtës për trupin gjykues. Në këtë rast hierarkia e gjykatave dhe çdo pakënaqësi, qoftë me trupin gjykues, qoftë me vendimet, mund të ka ankemohet sipas procedurave.
për më tepër, për koreksi procedurale, gjykata i dha fjalën avokatit mbrojtës në kuptim të shtjellimit të mbarvajtjes së këtij procesi, po në aspektin procedural, avokati Rom nuk mund të kundërshtoj pyetje të cilat nuk lidhen me familjen e tij. Andaj në këtë kontekst, Kryetari i trupit gjykues nuk do të jap fjalën për të keq përdorur situata të tillë. Prokurori a ki diçka më shtu lidhur me kundërshtimet e mbrojtësve para se na me vendos për Jo, unë e kam të njëjtën argument sikur në kundërshtimin e parë, sepse s'po përsëri këtë. Okej, veç e bëm prokurori special. Specifikojmë se unë për të mos qeni përsëritur, kërkoj që pyetja të aprovohet si në rastin e parë mbi të njëjtat arsye dhe shkaqe. Lejohet pyetja me arsëtimin për faktin se sipas dispozitave të prokuratës, fala që merret pyetja mund të ballafaqohet me çdo provë të administruar në shërtim gjyqësor, duke përfshirë edhe prova materiale, e që tani janë pjesë për të shkresat të lëndës nga administrimi i provave në këtë proces gjyqësor. Zja du na më këthy dhe nërë në të përsëri pyetjen, sepse kena pas shumë diskutime, prova materiale të administruara në këtë proces gjyqësor. Unë nalësht e pyetja dhe ne, të prokurore, edhe lënë pjesën e avokatit më në fjalën që t'ja shërë. Po e referohet prapë një bisedës mes Artës dhe Kadris. Kadri Sheshiri i ka thonë Artës se tani më ka ardhur te drejtoria tek dhoma. Është fjala për Izetin. E kam fjalën për bisedën e një, do të prokuror po shpjegon. Biseda e një, Arta Sheshiri është shprehur po Kadri Sheshiri ka ardhur te drejtoria, ka thënë me ndru, më marr vesh çysh dush me të. Thash s'kam punë me hyzrin, hen mos hen, po hi s'ko hi. Jo qysh dush m'ja bu. Kjo është lidhur me, domethënë me çet pjesën të drejtoria, mandena përmes sharru sepse është pjesë e transkriptit. Avokati Florent e ka sharru pjesën e diskutimit që Arta e thotë qysh ka mund me Artën ti. Kadria përgjigjet po ka ardhur në shëtitje, Arta po drejtoria s'kon ani u kon për mas dhe qysh erdh, po te dera dhe Arta u kon te dera apo te drejtoria. Ata që është domethënë kërkesa avokatit që mu lexu krejt transkriptin, mundoha me përmbledh këtë transkripte që i ka lexu prokurori edhe avokati. A ki diçka me thonë lidhur me që në bisedë mes Artës dhe Kadris, nëse ti ki diçka me thonë. Sepse kjo është mbrojtja jote e telefonit. Këto, kjo është edhe budallaki me morë me tëne, se si shabëj. A kuptan? Si se do morë. Domethënë te vazhdon me mbajtje versionin që s'ke pasur asnjë takje. Ja, asnjë takje me shkoj. Po nuk duhet mirë me çështje. Me sharru që bojnë ata. Dhe këtë çështje le të sqaron Kadrio. Kadrio me kanë nga bolla. Kadrio dhe personi Me së bolla me kërkan. ka bashkëbiseduar. As qytetërës janë hon bashkë, Sepse as të drejtorës janë hon. unë As jo tash në nuk kam bisedë. biseduar me të. Janë kamerat, janë krejt që ka. Nuk ka qenë te drejtoria bashkë. Nuk ka qenë në shtetëtorë me të bashkë. Ja. Po ashtu në atë pjesë mbulohet me Me kamera. kamera këtë mujnë me i morë. Pra unë juftoj që të nxjerrin gjitha kamera dhe ta vërtetoni një çështje tillë. E kjo përgjigja nëse kuptoj. Përgjësi këtë. E biseda këtë, shpet që ka batës, unë e s'pejdo përzje. Dërsa për këto biseda, unë nuk kam dhe një koment tillë. Ja. Po, i pandevë, kur jemi të përmbesi prapë të çështë të
momenti i parabulimit. Gjatë asaj kohë, a i kujtuat, a i keni përmëtu diçka ju ka drejt shëqirit për me të një mutu në këtë rast. Ka drejt shëqirit, me të një mutu në këtë rast. A do në kundështëm, apo? Po. Mos u përgjesh, se ma era dhe pa të marrëm. Besojmë që i theti që ke s'ka fillu prokuroria me pyetje drejt për drejta. Drejtja, veç pak. Drejtja ime, veç mos u ndot avokat, se po ngutush. Drejtja ime është për faktin se pyetjet janë të drejt për drejta. Mirë, në dy pyetjet konsumuara komplet. E po ashtu të njëjtat janë të konsumuara. Sepse 40 sekunda s'ka që tha kur njerëz kur folin me to as çem se kom pa. Burg. Tha jo video kamera shkonim në një kështu. Okej, drejt. Po përgjithësi A ke përshtu diçka tjetër? Ja, që ka s'ki qanë shtu. Nuk kam diçka të shtoj përveç asaj që deklarova më herët. S'ka kërgjë premtimës se në kësë s'ka tënë. Ka premtua si ka premtu? Jo. Nuk kam asgjë. Nuk i kam premtuar asgjë kadris. Ja. Po nëse të kuptova saktë thash që s'ke pas kontakt fare, atë kështu. Fare, pas më në shumë me premtues, diqme. Nuk kam pasur asnjë kontakt me të fare. Okej. Në kontekst saj, ndëruar vitorit të gjykus, unë du t'ja lexoj edhe një Unë dua të realizoj edhe një deklarim të Kadri Sheqirit, edhe një deklarim të Kadri Sheqirit, gjatë bisedës me Arta Sheqirit. gjatë bisedës me Arta Sheqirit. Dhe për mos me zgjatë shumë, me lexu komplet këtë pjesë. Në kronologji të bisedës rreth 20 Sheqirit, Në kronologji të bisedës rreth 20 Sheqirit, ndër të tjera, Kadri Sheqiri ka theksuar a muj me ka theksuar vështë në thosë atë pi, ka lexoje, sepse po e dim cilën pjesë për referuar, është pjesa faqja 2, rreshti 23. Faqja 2, Rreshti 23. 23. Po dhe për minimum për me shpinë thoj këta fali, a dim një më. Arta Sheqiri, a mujtë me shku? Jo, e kemi shtinë thosë, sepse po dim po për referuar që mos të ndërtojnë procesin. Po ti, qka minimum? Qka me thonë ti për ta? Po më jalon fajnë atina. Po, kërë me pështu tani, kuri i ka thonë avokati zbanse dhe këtu ndërtejtë. I pëndeve, pas kësaj që e lexoj, qa ki me thonë për të? A të për tu, apo ju? Okej, veç pak. Deskrivimit Jo, veç kërë është. Veç kërë është. Veç barekretarit të gjykus në fison pyetje. Me arsëtimin se me atë shkohë sa i akuzuar i zet është deklaruar se nuk kam pasur asnjë kontakt me të akuzuarën tjetër Kadri. Kjo ngelet përgjigja e tij dhe nuk mund të vazhdohet të bëhen pyetje në raport me kontaktet e tij me Kadriun për atë shkohë sa i njëjtë mohan se ka pasur kontakte të tilla. Ndërsa është çështje tjetër, pastaj vlerësimi prova nga ky gjykat. Po, për ashtu sa përgjigja është se s'ka pas kontakte. Po lejuar deri në momentin sa konfirmu gjë rrova se s'ka pas asnjë kontakt dhe tashmë është të faktën bindjen të më. Vit gjitha ekziston. Arsye edhe lan ballafaqimi. Sepse me prova materiale mund ballafaqohet. Po. Ky është edhe arsyetimi i trupit gjykues dhe kur o leju pyetja. Okej. Nuk kam pyetje. Po nëse thonë që s'ka pas kontakt tani mo. Po. Nuk kam pyetje tjera ndërtuar të gjykos. Ndër shumë të Atë kujtohet për gjatë kohës
sa fatoni ka punu në mësifur, e posaçërisht kohëve të fundit, a ka vëzit vetur personale apo të kompanisë. Po vetur kompanisë ka pasat. Prej cilës kohë po kanë të vëzit këtë vetur? Në duke që 2014, që më duke tash në dotën, më të kohë, pasot. Gjatë kohës sa keni punu bashkë me Fatonin? Kujtohet në i herë që ki dëgju prej Fatonit në i bisedë për në i vejë për dysheme, ose kërkesë ndaj teje më përfshi në në i vejë për penale, ose të shka të ndryshme. Keni thonë që Fatoni me Kadrin nuk është që kanë pas relacion me një tjetër. A kujtohet, të më thonë, as kanë pas relacione shoqërore apo të punës? Vetëm të punës, shoqërore ju. Po dhe relacionet, këtë pozita se kalon për me pos relacionet e mira me Katrinën, me ta komercialistë. Se po në zavën drejtër. Ishtu për kuriozitet pse nuk unë të zavën drejtër me pas relacionet mira me ta? Gjenet për të mira, E kam qafë, pse ly punë të tina. Puna? Do të me ly punë. A kupton, qarkullimin të lejnë shoqërinë nuk shkon ashtu se është pak niveli pak më i lartë. Është kodër punës, a kupton, kodër punës po. Qartë. Ja kështu. Mund t'i shpjegosh gjykatës i zot çfarë raporti familjar ke me Kadriu? Sa kohë mi gjallë, jena shkuar. Po çka ki fillimisht? Gjallë mi se ka. Okej. Ke llogaritur datën që nga momenti i arrestimit tuaj. 4 vjet mrapa. Çfarë raportesh ke pas me Kadriu? Po la ke komunikuar me tjera? Punës në qysh të rregull më herët 2 vite s'kam fol para se më arrestu. E 2 vjet? 2 vjet tjera, Ja. 2 vjet si punëtor veç, po në tonë Në drejtë 2 si... vitet e tjera vetëm si punëtor. Po peqë dekmigja, se kese me u vazhdo bëhomër të tas kam kërë. Po dhe e komon prokurori krym kom, me menime që në njëre për shami që është vizionarë, që këshyrë me rritë numën e punëtorëve, a kuptan, e me nej 4 vjetë e gjysë që ka të sështë ra. A kuptan, në tash që shohë hajve që 2500 lirë se kanë, shambull, Është për konstatër Po. nga dole. 2500 lirë sa 8 milion limitën e kom për kredit një morë, a kuptan, ka pas 6 milion kredit. Për kredit e ka pas 6 milion kërë kanë arrestu, prokuroria. E ata me s'pe pas bëje se me konë me kësë kriminali, a kuptan që shpëthojnë këta pretendimi i këti një, a kuptan nuk të japin në të po. 8 milion e kom pas limitë. Se për sa 8 milion e kam pasur Aja krejtë të bo me punë, në deshme. Edhe arsio konkur e këmë dhonë në prokurori të Kerodën që këmë dhonë, i këmë dhonë burgën edhe këtë pasërin të. Vesh ma gjonë një. S'ka rrit me gjithë një kadre shamë në me të vesh. Vetëm po që dhe gjindet një provë, unë jam i gatshëm që Qartë. të gjigjem një të qështë. Asë që s'ka gjithë ose në gjonë. Dhe Po, është s'kam gjetër e vetëm një kadre. Pa një kadre që s'është faktura, ja kupta, E që do të gjithë një i huj, a kupta që mirë se këtë. Shku së gotë. Po, kësu edhe me qa mirë nda. Sepse e gjithë Kosova e të me shka mirë me një. Neve se në gjëjnë të të, ja, s'kam qëtë. Po. Se s'ki të shka tjetër? Ka vëllë, pa, Jo, nëse po të shka që është në mbrojtje të ja, që mirë, në mbrojtje me Fanderit që kas Okej. respekt. Okej, ajë, super. Unë ju... Ka gjafën më të zgaboj roba është kadriot. A do të mbrojt neshja, apo do... Hajmë. Drejt këtu le. Po vazhdo shkje. Me qenë sa më fatë të gjarën të shtu, s'kemi najtë njësë për sërojë. Një pëse me drejta. Ma me pritë, që to janë regullat e procedurës, që shto është ka në gjykat, edhe ligjën e ato që shto, kena vepru. Ka drejta është rolla më deklaru të. Por para prakisht nga me vëmendje, sepse po du me të spjegu të ejna, fillimisht ka me të bo pyetja avokati gjatë, andaj prokurori, andaj tjetë prakisht në fund nga trupi gjykues.
Çka do ma dhe që ki me thonë, na kena me ta dhonë mundësi me thonë, te dhe kena me zëgju ty në fond. A ki që? As më mas avokatin më deklaru se Kur te kry, ashtu diçan. Ane, të kujtojnë, ta kujtojnë ma se çka të shkujtojnë ta përseres me procedurë. Këtë ditë e kom pritë nëse luftën me prokurorin, Diçan, ka dhe. sa kam me ty. Andre, tash do të mju për shtot rregullave tona, të kundërtën tani na do të me ta ndalë fjalën nëse kemi mujt me u deklaru. Nëse na i përcjell me vëmendje procedurën, kemi thonë krejt ato çka të jesh e rëndësishme e ideja jonë është me të ndëgju ty. Kështu që ti je përcjellur me vëmendje, kur njëri përgjigjem me veç pyetje të avokatit, e madje i në fund kena me ta dhënë mundësinë çka dëshë ti e shet arsyeshme për rastin me shpjegu. Është rregull? Andre, se ndryshe mos të ngot, pret kur të mu përgjigje se dubi me shënu krejt. Për çfarë arsye? Vetë dhe mikrofonin çka të ekipet para. Në rregull. Ona avokat Xhafer dikon rreth 15 minuta kemi kohë, po të paktën ti konsumojmë, pastaj vazhdojmë në seancën rreth, po ju informojmë se çysh po provojmë me procedurë. Andaj është një propozim i avokatit të fjalën me 5 minuta dhe po mbyllim rreth orës 3-4. Po na thuaj. Këndri, pyetja parë ime është çka ke punu ti në kompaninë e MCT? Çka ke thënë? Po, kam punu periudën 2012-13 ashtu, e di sa, për 2021. Me sa më kujtuve? Po, se komercialist, agent i shitjes, për ndryshë që të Si komercialist, viz agent i shitjes. Wow. Kjo kompetencë e jotja, kjo detyre e jotja. T'jap ty mundësi, këtë drejtë, ti me hy në depon ku mahet malli që e keni në vërtetari, që ka vërtetari firma ju. Po, Do të thotë unë akon pos drejt me hinë në depo, po. korë asherë. Gjatë periudës sa kam punu, asherë s'kam pos drejt. Sepse ka qenë depojisti ngarkum, ka qenë edhe para Kadri Ibrahimit depojist tjetër, edhe kjo s'kena pos drejt me hinë. Jo, ne pas s'ka pos drejt kërkosh. Qa? Kërkosh jemi të shërë. Jo, nuk ka pas drejt kërkosh, asë unë asë. Se përket shitjes, ja. Mësu do të vëzë. Avokat? A mund është me shpigur gjykatës shka punon ti, si komercialist, shka punon ti? Ato da të detyrat e veta? Po, cilat janë A është në detyrat? qatë kontekst? Ditore në kompani vend punë. A qka të bënë ke bote më rana një ditë? Po detyrat e mia, detyrat e mia se çdo lloj komercialisti e ka pas për detyrë me marrë porosin të blerësi, me dërgu kompani të faktorimin me fjallën. Si të blerësi dhe pastaj me dërgu Kanë qenë ato porosin tek faktorimin. vojzat për që shtimin fakturat. Nëse se ke dhonë të ato fakturat, Sepse kanë qenë vojzat e punësuara tek fakturat, dhe po që se nuk e ke dhonë porosin tek fakturat, atë? po s'ka vlet më porosie. Dëmon vetëm ato dosh me dërgu porosie. Atëherë më Jo të person atyrë të ka eks. vjetër porosia, I kena pos disa vojzat ndome si komercialista. sepse vetëm të ato është dashur të shkaj porosia. A është e mjaftueshme? Nga shkrecat e landës, unë kam mësuar se vizetin e kërë gjatë ja? A është që e sa? Po. është mos të butë me jemi pak rafur. Në gjigja është po. Vazhdaro, da? A mund t'i spjegosh gjykatës çfarë kanë qenë raportet tua personale, njerëzore kështu, me Izetin 3 vjet e fundit, 2 vjet, 3 vjet fundit, para se mu burgos. 2-3 vitet e fundit, para se jo Me ndohet burgosi, të burgosit, të para burgosit. para burgosit. Po, maj. Po, Po, mbi 3 vite para se më arrestu, vesh pas të bëndë, s'kam pas asë e erë kontakt me ta. S'kam pas asë një herë kontakt.
E na pasi vënu pa kurgjes në një fjallë edhe Nga pasi vënu pak tani kurgjesh. s'kena fund. Dhe për këtë arsye, s'kemi fund. Po me fatonin, çfarë raportesh njerëzore ke pas? Njëjtë. Mësë do gotë, imi të shënu ka bërë. Njëjtë. E njëjta periudhë më unë ka qenë, qysh kur s'kom folë me Zetin, ka mujt 2-3 ditë mas asajna që s'kom folë me ta, s'kom pas as me këta kontakt. Se s'pate me faturën për Zetin nga shpjegove që për një çështje irrelevante një prish, çka ndodhi me faturën. Po në është arsyeja që s'po foli me ata, s'po foli as tina, jo diçka që ju Nuk ka pas shpia. diçka specifike, Pas- por mendoj që fakti se nuk Kontakt kisha s'kom pas. kontakt me Zetin, atë nuk kisha kontakt as me 6 muaj para se para burgosësh. A ke qenë pak më ndonjëherë nga dole. 6 muaj para burgosësh? Para burgosës muaj. A ke qenë ndonjëherë në zyrën e Zetit apo Fatonit? Nëse kujto. A i kone, atë kujtohet, nëse kujtohet. Jo 6 muaj pas, as 3 vjetë më vënja. Jo, 6, 7, 30 muaj tjerë s'kam qenë. as edhe 36 muaj s'mundet me dalë që kam qenë, se jo 6 muaj. 36 muaj, pra Tjerë. 3 vite të tjera, nuk kam qenë në zyrën e tyre. Ku ke qenë, mund të tregosh gjykatës, ku ke qenë ditën para se të ndodhë paraburgosja ju. Dhe na spjego qysh ka ndodhë paraburgimi ju. Arrestimi, nuk të që paraburgimi, arrestimi. Falë që nga bimë të kërë. Rregull. A e kuptove? Po, po. Okej. Do më për njës në që shukon në ruta si der njerë për shpije. Fillim si me në gjes, dalë për shpije, kom shku në mazart kafe, kam pi kafe ato. Nëllë për janë dhe më unë. Kam dalë më rapa në për tereni ku marrë do parasit të cilat im konë i obligu me i marrë i nkarkum. Pasandaj kam shumë me ullë bëgë në dreve dalë. A mëj? Po vazhdo të të. Tharet, në momentin që kam qenë të hongër bëgë, kam marrë telefonat nga djali i ne ish kolege, Hysni Saliju, të Alban Saliju. Një kolege që fëtënë? Po, babën e këti, Një kolegës? Alban Saliju. Ky ka Saliju qenë, që- ka qenë Meridian këtë punu. Okej. Meridian, Që së rënaj? Kam marrë një telefon nga djali i ish kolegës? Hysni Salijun e kom pas ish kolegë. Okej. E më ka marrë djali ti në telefon, Po, djali Hysnis ka Po, thirrë. djali Hysnis, Është po. Me emrin? Alban Saliju. Okej. Edhe për janë njerë për më ka marrë 5-6 herë. Në stresin që diçka u bosë për ma qelë babi telefon. Edhe në natë moment, Mos u bëj. Po dhe? edhe në natë moment e kam marrë telefonin, i kam thirrë ato kolegët ato që e kam pas 2-3 numra atyne. S'ka pas qasje. S'ka mujt me kontaktu me. Se ka hapë kërkosh telefonin shqip. Edhe im njësë për një pjanë. Me atë menën të eme që pas ka hitë dikosh, pas ka plashkit të këtë vra. Tu i menu ma të kesën. Jemi të shumë. Falë zotit se më shkenaj Okej. civil. Pas ka hyrë, dikush pas ka plaçkit. Të shumë. Po. Çka me plaçkit si mas mendjes tonë? Po ato shoferat vinë me në gjesë, ne i pare më ja marrë që të se
tjetër ty bezdi, që në komet ato, ju në him me plaskit pare, qysh në dëvën. Ka dole, sepse jemi të shënu. Tu dëgjujeme, apo vëshime të e shënu. Okej. Me atë ju në konë që nevojës ato që i dërgën pare, i dërgëj ke për para, më tash se di, që i dërgëj ke në bank, tash i pas ka dalë dikosh të hija të dala, ja ka marrë parat e ka vrau. Që të në konë, a jam me To një kanë qenë mendimet e mija. Po. Tani shka ndodhë? Edhe shkova hy pak herët, shkova drejt e pjanë. Rrive në pjanë? Po. Masë që rrive? Mos vazhdojmë të që kom kontinuitet. Apo do me vazhdo me Po, me pyetje? pyet, po. Qa kupton ti me termin që e përdor ti, mall, kur e ki fjallën për MC Foodin? Po të rëmë mollet i kanë thonë, Qa kupton ti me termin mall? Shka kupton të me timin mal? por Kur i mollet referosh fjallës mal, qka se të me ta? A ke që kjo nga pyetja? mishet, pëmfritit, peshkit, tunës, sardines, nagecet. Vesh mos ta ngët, sepse është e rëndësishme më shumë. Që e ka qenë malë se në tërtimtari së konë. Sepse këto kanë qenë Po të produkte Produktet e në thonë, kompanisë. po. Tekst. Manole që ato gjofë që ishtash në të pjanë. Për shkak të evidencës edhe dikush me e pa. Cilat janë po thu produkte, çka janë ato produkte? Shoh çka ka. Produkte produktet. Produktet kanë qenë ushqimore, të gjitha. Që jenë për familjen, jenë shëndeshme, jenë halal. Zbesoj që si ka hungër kë prokuroria, Ja, rregull. kryetari, gjykate, sekret, dhe i hane. Shkove në MC Food. Shkove në MC Food. A e kote apo? Po. Pra kuptu me esencën. Edhe unë Po, e kuptu, sa ku vazhdoj me pyetjen, po. Kur hyre në MC Food, A me forës ja që është e pyetje. Kene pe dhe ku shkove? I cilin me sakti? Ka hinën në kompani. Ka hinën e brenda. Kur u futa mrena, Kusë ngët. kur u futa parkim kompanisë, plac, Pa kemi këtë kompanisë. as një kolegët vetëm se kam po, vetëm polici, loj nacije polici. Vetëm polici. Po. U dëkshin Shqipnis, u dëkshin Italian, thashtu, hajnor me luftu e tani aqa, edhe më kanë dalë civil. Po nalë të spjegaj e vlatë që më kanë dalë civil të në dalë e plasë. Kadre, mësë. Veç të shme po parasysh që edhe nësishme për neve është me shënu qdo gjo, kështu që mos më ngute me. E shënonojnë që Po është e zonë. juja, po rregull është, që vetë të gjëna me vëmen. Unë që 4 vjetë e preski dit me pëllaj. Rregull. Qatë që shemi të e bu, ta është të gjëna me vëmendje. Edhe thjesht është koha... Kur i pe? Jo, Kur i veç pe? mos të butë me, veç të konfirmoj përgjigjen. Pra dhe Policisë që ka ndryshme. pas, dhe më thonë, polis shumë nacionalitetës, specifikohë Shqipërisë, Italisë dhe shumë qështë të tjera, po edhe persona civil. Po vazhdo me pyetje tani kena me dallon mundësinë thashë më herët, kemi thonë, mos u bë marrë akura pjesë. Pyetja me mendja aty, çfarë kanë ndodhur? Pse janë ata? Ato më shqimenja vetëm gjitha jam mos e policëve kur des dikosh vinë. Gjitha jo mos e policëve vije vetëm kur vdes dikush. Qysh mendon? Andaj kjo është Thashtë ajo që ku- kam ka shku mendja. Po, thashtë ku dek dikosh, Dek nga natyra qysh? po që kjo bre vi me plaskitën, kom të mropa. Ashtu si që spjegova më herët, që mendova që ka ndodhur ndonjë incident. Apo ka, e ndërprejmë. Dakor. Këta të folve që edhe në një të keve. Po, kemi vazhdu, ka tre më në shkullë për momentin, Keme sepse kemi një propozim dhe ma thënë një vazhdu e prapë me juve. Keme paskor sa dush. Ka problem. Avokat, shmerënd, Videot, na kemi dërku videot të në s'ka kemi të përku shpashim. të të cilat i kemi shfaqër me rastin e morët pyetje, Sot edhe ato korobi që kanë nga Divjori që kemi nxerr, dhe ato që kanë zirë rabin nga Devjar, që ka prezentuar.
Dhe tash po ja vrash me një USB. Dhe një kopje të USB-s po ja u dërgu. Qëtëra. Ua. Dhe video që i referomi ne, janë që Po atë që ju kemi referu ne në procesor verbal, deri në video 33. në raport me videot që janë shfaqur në gjykat, gjenden në USB, e po ashtu, Janë ky video zni deri në e po 33. ashtu, edhe çështën që ki Tjetër është ne për shkak të dështimit për të siguru prezencën e ndonjë përfaqësuesi të kompanisë Seora prezencën e ndonjë përfaqësuesi të kompanisë Seora në seancë. Të njëjtit kanë dërguar një letër informuese për gjykatën me përmjet neve, të cilën ne për nevojat e juaja e kemi përkthyer në gjuhën shqipe. Dhe të njëjtën një lusim së bashku me Kurdo që të shjash më në marrë prej të akuzonës së shumë. Po, no. së bashku me shpjegimet e tyre se sa rastet të tilla ju ndodhin jo vetëm kompanisë Seora, po gjitha kompanive të Amerikës Latine, e kemi përkthyer në gjuhën shqipe dhe me mirësinë e lusim ta pranoni si vot. Me mirësinë ju lutem që të njëjtën ta analizë pro, një kopje t'ja vazhdojmë edhe prokurorisë. Që prokurorit? Nga se këtu paraqitet një narrativ Këtu paraqitet një narrativ i një ndodhje që shumë shpesh të ndodh në shumë kompani evropiane të cilat importojnë mallë nga Amerika Latine apo kudo nga prej Oceania dhe ata i shpjegojnë raportet e tyre me kompaninë MC Food se si konsiderojnë ta dhe pse as atëherë as sot nuk e kanë trajtuar çështjen e ndërprerjes së raporteve biznesore nuk e kanë trajtuar çështjen e ndërprerjes së raporteve biznesore me kompaninë MC Food dhe i konsiderojnë si partner shumë lojal dhe të ndershëm. Është magatore. MC Food dhe i konsiderojnë si partner të ndershëm. Të tyre dhe se që të tyjat me këtë dhe në shumë raste, në këtë rast, ata në shumë raste tjera konsiderohen viktima dhe asgjë më shumë. Në këtë rast, ata konsiderojnë vetëm viktima dhe asgjë më shumë. Pas bashku, edhe konsiderojnë MC Foodin edhe vetëm, dyja. Administratorën për shumë taj sa këmë sot? Administrohet si për materiale e re. Qa vetëm thotë që ju kemi paralelu që jemi këshirë me si... Po. Sepse ashtu shtë na kemi lënë në mundësi që deri në fund shkëtimi gjyqësor nëse ju e siguroni me qenë se nas kemi mund me siguru si patimës juridike ndërkombëtare. Avokat Leodrëm? Mbështet. Okej, avokat Leodrëm. E mbështet. Avokati Leodrëm, avokati Xhafer, avokati Dritan. Mbështetje për konsultimit. Okej, a mbështet Leodrëm avokat Rall? Mbështesem propozimin e avokatit Një dispozitiv Florent. Ato është diçka avokatit të shtesë? Po. Nëse se jemi se prova zyrtar, ne me kërkesën e 4 prova dojmë izolojmë. Propozojmë si prova materiale të reja të propozohen që të administrohen. Do të thotë kemi bërë disa foto të shtëpisë të mbanimit ku jeton në ndërturim. Që janë disa fotografi Ka kemi një do të shqetësohet. të shtëpisë së të mbrojtëve tim, e që njëti kërkën që të njëjtë ata administrohen si prova materiale në gjykat, me arsyetimin se Të njëjta do të referohet gjatë dëshmisë së tij. Të njëjta do të referohet gjatë dëshmisë së tij.
Po djalë të tjera. Po propozon mua administru si për materiale. Me arsëtimin se? Arsëtimi se është e rëndësishme të shih domethënë ku jeton. Me këto të dëshmojnë domethënë. Jeton dhe me këtë të jap edhe mbrojtjen e tij. Prokurori special ka me shtuar në të lukman, që vëlla të lume drejtë të proces. Faleminderit gjyqtar. Realisht ne sot do njoftuam me këto prova që udhëzuam në rrama e mbrojtjes. Prandaj edhe do ta bëjmë një përgjigje në raport me këtë propozim në shkem për gjykatën, në mënyrë që të jemi më të saktë ato çka i vlerësojmë. Edhe pse ne dimë gjithë që provat e siguruara nga një vend tjetër që shkojnë përmes bashkëpunimit të juridikë ndërkombëtar, së di është aplikuar kjo procedurë. Dhe po si do që tjetë të hajnë një përgjigjemi me shket. Sa po të vinë për apësësh? Javën tjetër. Javën tjetër... Dhe këtë mund ta dërve javën tjetër e s'përgjevesh ditën e hanë. Aja të nështë atë. Ditën. Hajde e përko. Ditë sot. Sot me të gjykus me radhën. Seanca sot e ndërpritet, po që se trupi gjykus do gjej hapësirë për të mbajtur edhe një seancë tjetër para datës 30 dhe tu do të njoftoj palët me kohë. Në të kundërtën do të vazhdojmë me seancën e datës 30 e pastaj bashkërisht do të koordinohemi për procedurat e më të tjeshme. Sa i përket propozimeve të reja të mbrojtjes për administrimin edhe 2 provave materiale, trupi gjykus për këtë çështje do të vendosë në seancën e radhës kur dhe shajet do të mbahet, pasi që paraprakisht të merr edhe mendimin e prokurorit special. Fjala vetëm për to çështjen e propozimeve të reja. Ajo është e qartë, ka qenë obligim që ne kemi kërkuar apriu. Jo dy sepse edhe avokati drejton pa propozim tip, për çfarë arsye mendova 2 prova materiale për fshiva gjatë mbrojtjen aty. Në kontekst. Mu vjen keq sot për çështjen e paraditës së njëjtë, por ka qenë jashta mundësive tona objektive si trup gjykus, që shifme në seancën e radhës. Lidhur me caktimin e seancës, A vota bëhet familjar? Valja. Nga një kopje të kërkesës do t'ja përcjellëm, ndërkohë por megjithatë po e lexoj edhe për shkak të pranishme. Me tekstin CV-a. Shkruajmë për drejtori i gjykatës themelore në Prishtinë, departamenti special. Lidhur me çështjen e ngritur nga mbrojtja e tanit të akuzuarve. Respektivisht që të urdhëron nxjerrja e hartografisë për numrin e telefonit. Zero 44 652 568 Viz hartografin për periudhën kohore në shkurt deri 17 maj të vitit 2021. Po ashtu gjykata ka kërkuar edhe specifika shtesë për shkak të periudhës që ka kaluar. Në emailin e pranuar sot, me datë 23/10/2025, ora 1:19, përgjigja e tyre është si vjen.
në bazë të kërkesës suaj për periudhën që keni kërkuar, nuk kemi shënime, sepse shënimet rrugën vetëm për vitin e fundit. Kjo është përgjigja zyrtare që kemi pranuar, megjithatë njëjtën ja u përcjellëm ndërkohë në kopje fizike, por megjithatë me qenë se herë tani që deri sona ishim turbulluar për seancë poshtë arsyeshme me ju njoftu. Poshtë, me qenë se vetë jemi të kërkesat, avokati drejton ka paraqitur një parashtresë gjykatës, lidhur me trajtimin mjekësor të mbrojtjes së tij, e të cilën gjykata është duke e trajtuar, por vetëm do ta trajtojë edhe në raport me datat që kemi caktuar në seancë. Ata arsye jemi të analizuar, për ndryshe gjithçka është në rregull. Jezet mund është me ardhë, ndërsa të akuzuar e tjerë i largën edhe në ambasadë. Shfaqja procedurale që ka pasur. Nëse kam përveç të akuzuar